Shikues nderuar, ju përshëndesim, rikthyer sërish në aktualitet, do ndalemi edhe ditën e sotme tek ajo që po ndodh tashmë në lindjen e mesme, ku Benjamin Netanyahu ka vendosur se si edhe kur do ta ndëshkojë Iranin për sulmin me raketa të datës 1 tetor ndaj Izraelit. Ndjekim një insert deri kthehemi. Benjamin Netanyahu ka vendosur se si dhe kur do të ndëshkojë Iranin për sulmin me raketa të 1 tetor ndaj Izraelit. Në lidhje me këto, ai informoi gjatë një bisede telefonike presidentin amerikan Joe Biden. Një telefonat kjo me padurim pas rreth 2 muajsh, javë në cilat tensionet mes dy liderëve të shtritur, sidomos nga Biden, për shkak të iniciativës befasuese të ndërmarra nga kryeministri izraelit. Hakmarrja izraelite kundër Teheranit duket gjithnjë më afërt pas një samiti NATO që zgjati orë të tëra mes Netanyahu dhe ministrave të tij, si dhe krerët e ushtrisë inteligjencës. Netanyahu mendon që fillimisht do godas struktura ushtarake iraniane dhe jo objekte bërthamore apo të naftës, siç u hipotezua fillimisht, në një skenar sa do të kundërshtuar nga Shtetet e Bashkuara për shkak të rrezikut të pasojave, përfshir ato ekonomike. Në botë dhe në fushën elektorale amerikane, synimi im do të jetë vdekjeprur, si sakt dhe mbi të gjitha befasues, ata nuk do të kuptojnë se çfarë ndodhi apo si ndodhi, deklaroi ministri izraelit i mbrojtjes Yoav Gallant. Sipas zyrtarëve izraelit, hakmarrja për 200 raketa të lëshuara nga Teherani do të jetë e rëndësishme dhe do të kryhet në një kombinim të sulmeve ajrore kundër objektivave ushtarake iraniane dhe sulmeve të fshehta, e ngjashme me atë në të cilën lideri politik i Hamasit Ismail Haniyeh u vran në Teheran në fund të korrikut, por për të nisur një sulm të tillë që mund të çojë në një luftë gjithëpërfshirëse me Teheranin. Mirë, kemi ndjekur insertin dhe sot për diskutuar mbi këto zhvillime dhe të tjera kemi të ftuar profesorin Sadri Ramabaja. Profesor, faleminderit që jemi me mua sot. Lutem, faleminderit për ftesën. Profesor, për ta nisur me insertin që sapo dëgjuam së bashku, pyetja ime është se cilat janë motivet kryesore të Iranit për të mbështetur ose kryer sulme ndaj Izraelit? Motivet janë të karakter dy natyrave, që është vërteta. Para është e karakterit ideologjik. Si dihet, Irani ka një pjesë të mirë të këtyre strukturave proxy që quhen, siç është Hezbollahu, Hamasi dhe një varg organizata tjera, që është vërteta, cilat në një mënyrë ose në tjetër janë të lidhur me rrymën e njërën prej rrymëve kryesore të Islamit. Me që fjala është për shiit, atëherë është e qartë, betejë po bëhet gati thuse në vazhdim të asaj që ishte bërë në epokën e Qervelas. Nuk ka përfunduar kjo betejë, gati thuse që 1000 sa vjetë. Dhe ideja për të dominuar në këtë drejtim, respektisht për të shtyrë agendat e veta për para, është ndër motivet kryesore. Ndërka që dyta është e karakterit pastër geopolitik dhe geostrategik. Irani tashmë është në prag të krijimit të armës nukleare, ka zëra që ka pasur veç prova rreth sa për të shpërthimeve të kësaj natyre, dhe sigurisht që don të ketë pjesën e vet në këtë ndarje të re që po bëhet në lindjen e mesme. Që është vërteta lindja e mesme po kalon periudhën pak a shumë që kishte kaluar Evropa kontinentale gjatë periudhës së fillimit të luftës së ftohtë. Një rindarje re pozicionesh do të jetë atje, mund të zhduket nga harta politike ndonjë shtet i vogël, siç është Libani apo ndonjë pjesë tjetër. E ndo një shteti mund të bashkangjitet një shteti të tret, dhe kjo është arsyeja e dytë pse është, ose motivi i dytë pse Irani është kaq prezent aty. E qartë, por profesor, si ndikon dhe ndërhyrja e Iranit pra në konfliktin Izrael-Palestinë, stabilitetin e përgjithshëm të lindjes së mesme? Në fakt, këtu tashmë kemi stabilitet, kemi destabilizim të plot fushës e betejës dhe ripozicionim të forcave. Sigurisht që në këtë kuadër, Izraeli do bëj përpjekjet maksimale që të zgjerë në këtë ristrukturim të hartës politike të lindjes së mesme, Izraeli do të bëj përpjekjet që të zgjeroj territoret e veta. Pra lufta po bëhet në fakt për zgjerim territoresh dhe rikrim shtetesh. Fare lehtë, Libani si që tash mund të mos ekzistoj fare, një pjesë e Siris gjithashtu dhe të kryohet pastaj një shtet i përbashkët atje për palestinezët, me pjesën tjetër të mbetur.
Pra nuk kemi të bëjmë me stabilitet, për kundrazi kemi të bëjmë me një destabilizim të plot dhe me një betejë të ashpër për ripozicionime të reja. Profesor, ndërkajsha, ka edhe përpjekje diplomatike për të ndërmjetësuar mes Iranit dhe Izraelit? Duket se përpjekje diplomatike janë të mefshta. Ka pasur një përkujdesje ndoshta paksa më të sofistikuar që mos të eskaloj situata, për aqë kohë sa nuk është në dobi të asnjërës palë, në këtë rast e kam fjallën edhe për vetë Iranin, sepse Irani tash, si që tashmë, është në kulmin e përpjekjeve për poseduar armën nukleare, dhe sigurisht që nuk i konvenon ndjes, nuk i konvenon një luftë e ashpër, frontale me Izraelin, me gjithë se është shumë e qartë, a e luftë do të bëhej krejtësisht specifike, vetëm për mes raketave, sepse kemi të bëjmë me një largësi relativisht madhe, 2000 km mes. Me po, në këtë rast, Irani është i vedishëm se do të mund pëson të humbje të mëdha. Profesor, ndërkaq në marrëdhëniet e Iranit me fshinjet e tjera arab dhe vendet e tjera pra muslimane në rajon, si ndikon edhe kjo përplasje ushtarake? Duket që ka përfituar në rafshin e diplomacisë publike e Irani, sepse ka parafrime edhe madje edhe me shtetet që ishin shumë të parafërta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si për shembull Arabia Saudite, kohëve të fundit ka treguar disa shenja të parafrimit çuditërisht me Iranin, pavarësisht se kanë qenë ngardh vazhdueshme me Iranin dhe me Turqinë për dominim të lindjes së mesme, edhe për një lloj trashëgimie të kalifatit, sepse bota islame, siç dihet, ka edhe këtë problem, nuk e ka një qendër drejtuese të në sferën e ndikimit ideologjik. Si do t'i përgjigjet komunitetin ndërkombëtar për fshirë këtu Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe Bashkimin Evropian, profesor, për shkallëzimin të këtij konflikti? Ç'është vërtet, Bashkimi Evropian ka dalur jashtë lojën këtë drejtim, sepse pozicionimi i tij ka qenë asmish aspesh. Ndërkaq ndikimi i Shtetit të Bashkuar të Amerikës gjithsesi do të jetë i fuqishëm. Ai është Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë palë në këtë rast, janë mbështetëse drejt për drejt të Izraelit dhe krejt ajo që mund të vërehet është se pas sulmit terrorist të para një viti të Hamasit në jugun e Izraelit, tashmë kemi fakte të reja në teren. Gaza pothuajse nuk ekziston më si vend banimi palestinez. Ajo do t'i nënshtrohet një rishikimi të plot strategjik të interesave nacionale izraelite, por edhe pjesë tjera provokimi që së fund me u bë edhe nga Hezbollahu, e shihni, i ka dhënë një alibit fuqishme politikave ekspansioniste të Izraelit që të hakmirët, vazhdoj hakmarin e fuqishme edhe nda i Libanit, respektisht Hezbollahut. Pra, po të mos kishte mbështetjen e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, sigurisht se do të ishte më i kujdesshëm. E shërt, në tensionet me Izraelin, profesor, si ndikojnë edhe përpjekjet e Iranit për të zhvilluar dhe armë bërthamore? Këto tensione të përshpejtuara, do të thosha unë, edhe me në shërbim të agjendës ruse, sigurisht që e kanë dëmtuar interesin strategjik afat shkurtër ose afat mesëm të Iranit, sepse në rast se Iranit nuk është ende në posedim të armës nukleare, një ekspansion më i fuqishëm i këti konflikti do të mund të shëndronte në, do të taknente në kohën e gurit gati thujse Iranin. Pra, situata është jashtë zakonisht e tensionuar. E qartë, mirë profesor, ndjekemi tjetër një serë dhe më pas rikthehemi së bashku. Të paktën 15 persona janë vrarë në një sulm izraelit në spitalin Al-Yamen Al-Sed në kampin e refugjatëve Jabalia në Gaza. Kjo u njoftua nga Ministria Palestineze e Shëndetësisë e cituar nga Al-Jazeera Online, sipas së cilës spitali i prekur prekt familje të zhvendosura që jetojnë në tenda. Një gazetar palestinez u vra pas një sulmi ajror izraelit në Gazën Veriore. Këtë e ka për të ditur Al-Jazeera Online duke specifikuar se sipas zyrës së shtypit të qeverisë së Gazës ka humbur jetën teksa ambulonte rrethimin izraelit të kampit Jabalia. Ndërkohë Shtetet e Bashkuara besojnë se udhëheqësi i Hamasit Yahya Sinwar është gjallë dhe ndoshta është fshirë në një tunel nën toksorën me gaz me pengje pranë. Sipas Brett McGregor, i dërguari i shtëpisë së bardhë për lindjen e mesme, tha se Yahya Sinwar mbetet vendimarrës i Hamasit. Ne besojmë se ai është gjallë dhe në një tunel në Gaza. Kujtojmë se në ditët e fundit Sinwar thuhet se ka vendosur kontakte me zyrtarët e Hamasit jashtë Gazës për më shumë se një muaj, që nuk ishte dëgjuar asnjë lajm për të.
Mirë profesor, duke parë zhvillimet e fundit, apo riformosojnë fuqit globale aleanca në lindjen e mesme? Po, gjithsesi, si që thash edhe më herët, me që fjala është për një ristrukturim të plot të hartës politike të lindjes së mesme, sigurisht që aleancat do të vinë duke u falkuar gjithnjë më shumë, do të kemi pozicionime të reja, edhe të për Evropës, Bashkimit Evropian, shtetet të veçanta të Bashkimit Evropian, mbi gjitha të Britanisë së Madhe në këtë rast, por edhe të Turqisë, sepse Turqia me gjithat e konsideron lindjen e mesme si zonë të interesit të veçant turk, jo thjesht vetëm për shkak të historisë, por edhe për shkak të ideologjisë. Ndërkaq, ardhja e këto dit e presidentit turk në Tiranë dhe mbrëm në Beograd, pastaj marshute e tij drejt Moskës, fletë se mund kemi të reja të papritur adhe në këtë plan. E shërt, profesor, ndërkaj, cilat mund tjene dhe pasojat afatgjata të konflikteve në Siri dhe Jemen? Unë kam dro se pasojat afatgjata të tjene, sidomos për qytetarët, e Sirian, të Jemenit, të Libanit, po thuj se gjithë pelgu të lindjes së mesme, sepse qytetarët do tjene ata që do të pësojnë mësë shumëti. Si që dhatë edhe ju kronikat, bëhet fjalë për vdekjet për ditëshme, qytetarëve të pafajshëm. Ndërka që gjithë ajo që ka ndërtua në jetën e tyre, për pak sekonda bëhet rafsh me tokë. Ristrukturimi hartave të reja politike i kushton një brezi, dy brezave e tjerë. Dhe kjo ndarja krejtësisht bazuar në interesat koloniale e lindjes së mesme në fund, në fillim të shekullit 20, pa marrë në konsiderat as historin, as përbërje etnike, as pozicionimet geografike, tjerë ju e keni vënë re që gati thuj se vetëm brezi detar është ai që ju ka interesua kolonistëve evropianat bot, ka krijuar vështërsi më shumë se një shekull, një ristrukturim i kësaj harte pa marrë në konsiderat interesat e popujve atje, do të ketë pasoja shekullore pastaj. Qartë, mirë profesor, për ta mbyllur, sepse jemi në fund, a është ende e mundur pra edhe zgjedhja dy shtetërore Izrael-Palestin? Duket që nuk bëhet më fjalë për një zgjidhje të tillë të dëshirueshme, që është e vërteta nga një pjesë e mirë e diplomacisë edhe perëndimore, po edhe e një pjesë të botës arabe në prag të konfliktit në Gaza. Pikrisht fillimi i konfliktit para një viti, provokimi i aktit terrorist të pashembull gati thuse që prej luftës së dytë botërore nga ana e Hamasit, i ka dhënë fund zgjidhjes së çështjes palestineze, respektisht krimit të dy shteteve në hapësirën e njëjtë. Tashmë bëhet fjalë thjesht për ristrukturim të hartës, siç thash, dhe pozicionim të popullit palestinez në një shtet tjetër, a do tjetë ajt në përbërje të Jordanis, apo bashkë me Libanin, apo një zgjidhje tjetër, do të shohim. E qartë. Mirë, profesor, kemi arritur në fund, ju falenderoj shumë për gjithë informacionet që ndatë sot me mua. Lutem, miro pashë. Ju falenderoj. Ju falenderoj dhe ju të ndërruar të shikues, për mandje, mbashkimi sërish në aktualitetin e radhës.